Me matjen e koncentrimeve dyfish më të larta nga e lejuara të grimcave PM10, tetova këtyre ditëve ishte qyteti më i ndotur në Maqedoni. Grimcat kancerogjene sërish janë në koncentrim të lartë ashtu si në matjet e muajve të dimrit. Në mëngjesin e ditës së shtunë, kur ishte ndezur deponia e egër në hyrje të tetovës, në ajrin që kanë thithur tetovarët janë matur për dyherë më shumë grimca pluhuri PM10 nga koncentrimet maksimalisht të lejuara. Të dielën rreth orës 3 pas mesnatë, grimcat filluan që të grumbulloheshin në ajër, ndërsa kulmin e kanë arritur në orën 7 të mëngjesit, kur janë matur 395 mikrogram në 1 metër kub ajër ose 7 herë më shumë nga lejuara, që është e sigurt për shëndetin. Ashtu siç tregojnë matjet e Ministrisë së Ambientit Jetësor, në fillim të kësaj jave në ajër shënohet një trend i rënjes së koncentrimeve të grimcave të pluhurit. Kjo situatë ndotjes së ajrit vjen pas një periudhe relativisht të ajrit të pastër këtë vit. Këtë vit deri më tani janë regjistruar 69 ditë me ajër të ndotur në krahasim nga viti i kaluar, duke përfshirë edhe muajin gusht ku janë regjistruar 201 ditë me ajër të ndotur. Ambientalistët vlerësojnë se pasojat nga deponia do të jenë afatgjate në shëndetin e qytetarëve të Tetovës. Një deponi e tillë është shumë e dëmshme për shëndetin e qytetarëve, sidomos fëmijëve. Kjo do të ketë efekt negativ në planin afatgjat sa i përket shëndetit, edhe pse më të prekur janë fëmijët. Megjithatë, nuk përjashtohen edhe kategoritë tjera, sidomos pleqt me sëmundje kronike. Një deponi e tillë nuk e ka vendin në atë pjesë dhe e njëjta nuk e ka patur vendin aty afër qytetit. Djegja e deponisë ka rritur grimcat e dëmshme, mirë po Tetova fatkeqësisht është një ndër qytetet më të ndotura në Evropë dhe në këtë ndotje ka ndikuar shumë faktor që dihen, thot Murtezan Ismaili, profesor universitar. Në ndërkohë në repartin e ndihmës së shpejtë në Tetov thonë se gjatë weekendit kanë pranuar 4 pacientë gjithësisht të zjarfikës, por që kanë kaluar pa pasoja të mëdha. Megjithatë, sipas mjekëve, ndotja e ajrit ndikon shumë në shëndetin e qytetarëve. Sigurisht se ndotja e ajrit është si të them një normalisht shkakton sëmundje serioze edhe te popullata. Edhe organizata botërore e shëndetësisë, domethënë, këtë ndotje në ajrit e kategorizon si punë serioze, ku sigurisht se ka edhe masa të cilat mirën, ndjekët situata, i për rekomandime për popullatën. Nëse sa i përket kësaj, ne kemi dhënë rekomandime dhe në prej ditën e, në thënë dritën e parë, kemi dhënë rekomandime, edhe sigurisht se është serioze, veçanisht në atë pjesën, dhe më thënë, ku ka një koncentracion të madh të them të grimcave, të cilat sigurisht se kanë edhe kapacitet të ngrihen lartë dhe mandej të shpërndahen në hapësirë pak më të gjerë. Por, si them kështu alarmante diçka të na raste, nuk ka patë në numër të rritur të pacientëve, por pacientët cilët kanë patë në smundje kronike të mushkërish, veçanërisht me asëmë, dhënë, këtë dikusha këtësuar, të një numër kemi dhënë rekomandime çfarë duhet të bëjë. Për ndryshe edhe gjenorët e vonë dhe pas ditës ka pasur protesta nga iniciativa e qyetarve kundër deponisë të cilët sërish kanë hedhur mbeturina para objektit të komunës së Tetovës. Ata dy ditë radhazi protestojnë kundër deponisë së egër në dalje të Tetovës, ku sipas tyre e njëjta është e rrezikshme për shëndetin e qytetarve.